Të dashur miq, e pamë edhe këtë material mjaft interesant të punuar nga Genti, ndërsa tani ne do të lidhemi me Gentin. Unë ju tregova që në fillim se nuk e kam idenë, më besoni apo jo, nuk e kam idenë se ku ndodhet Genti dhe mezi po pres që të shoh se çfarë ka përgatitur ai në vazhdim për juve dhe për të gjithë ne natyrisht. Presim që të lidhemi në ndërkohë. O Genti! Apo më sheh? Apo më sheh, Rina? Pash edhe kështu, më në fund m'u plotësua dëshira. Çfarë dëshire? O Genti, po qenke bërë si kuzhinier. Po patjetër. E di se sa herë të kam thënë që të vishesh dhe të më përgatisësh diçka, nuk e di se çfarë je duke kërkuar aty. Po pikërisht kam ardhë në faktikisht kuzhinën e Square 21 apo restoranit më të mirë në vend, për të përgatitur personalisht për ty kolege ime më e dashur, diçka çka don ti me hangër, çka po të hahet për momentin. Për mua? Jo, e di, i kemi pas gjithmonë ato dialogjet tonë tim, ato 15-20 minutat e fundit përpara se me mbaru ne me emisionin, gjithmonë kemi qenë edhe unë edhe ti të untë. O Genti, faleminderit shumë. Edhe gjithmonë kemi pas çka kemi me hangër, kemi me hangër këtë, kemi me hangër këtë, e qashtu m'ra radha unë me të pregadit ty, se ti ma pate ble, më pate ble, nuk ma ke pregadit. Unë jam, tani fillove të ankohesh? Jo, s'po ankohem, mirë po po du me bo diçka shumë të bukur. Çka po të hahet, tregom? Çfarë dua unë? Po. A je i sigurt? Po, be, sigurt. Din t'i përgatisësh gjitha, je përgatitur kështu? Gjithçka. E, ama qashtu mos kërko naj sen që i pregaditet 2-3 orë. Jo, jo, patjetër, minutazhin do e respektojmë. O Genti, po. Prit mendohem tani. Nuk e di, kam po ngrënë bukë, do thoja oriz diçka të po. përgatisësh, mirë po tani jo, ndrova jo, mendjen. Jo, jo. Po jo, jo, nuk po kërkoja oriz. Dua të ha diçka më ëmbël. Oriz një bërë. Oriz, sa. Urdhë? Diçka më ëmbël. Jo, më Adriano, ka me banë më të mirë. Diçka të ëmbël. Mundet krepa? Po do në oriz. A mundet krepa? Urdhë? Krep, po, pikërisht. Palaçinka. Po qa dashta me ta, me besom që qa dashta me ta predik, pregadit që ashtë i ka me dalë të miqtë më të dashër, që i kemi bo me plan. Besom në që kurgjë nuk është me plan, e vetë mi sen që ka di me bo prej ëmbëlsirave dhe që merr mas pak të ko, janë krepat, apo palaçinkat, apo lallangëjat. O Genti, po mos tregon që në fillim se a din a s'din, do e shohim në fund. Po. Se nëse del mirë do thuash që kam. Këto po shihet që e kom bo faktikisht mos me marrë shumë kohë, e kom bo. Këto kom vëndu dy vezë, kom vëndu sheqer, kom vëndu kryp, kom vëndu sheqer të vaniljes, edhe kom vëndu miell, derisa është marrë ajo masa. Pastaj kom vëndu edhe qumsht, edhe u sos që kjo punë. Edhe tash kemi me kape, kam me të bo ty dy lallangëja që që thojnë n'Dibër. A u sos që kjo punë, u sos që kjo punë. A më ka hi Erina? O Genti, a është duke të të ndihmuar dikush? Apo vetëm? Jo, vetë jo. Veç vetë jo. Veç vetë jo. Po kush po? Po, për ndryshe duart i kom të lame, po sa i kom la. Po. Po. Çfarë po bën tani? Jam duke ly me vaj, që mos të më ngjitet. Mhm. Edhe në qoftë se më ngjitet, doni me më kuptu. Jo, Genti, nuk ka arsye, duhet ta përgatisësh. E, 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 ti me këto arsye... Po, ha tani, shfaqe talentin tënd të gatuar, që kur, nëse don të vinë mysafir dikush te ti, shohin se di të përgatisësh, dhe që gjithmonë je i gatshëm. Çfarë po bën tani? Mos më dekoncentro. Se kjo është moment kritik. Është moment kritik kjo. Më fal, Genti, më fal. Thikën, thikën ku e kam. Po kjo, kjo do të jetë pjesa më e vështirë. A më të bo mirë? Si do e Andriana, a është mirë? Që është të përshasë? Ok. Që është një të pritë se edhe nuk e nxeha shumë mirë këtë tava, që është një të pritë më bo. S'është më bo mirë. S'është më bo mirë. Pse? Se di. Nga e dallon që nuk Zërë se, se kom nxe mirë, se kom nxe. O Genti, jo, bëje mirë sepse unë dua që të më vinë të shijshme kur t'i ha. Dobro me, mirë më të bo. është të dalë, është të dalë, ka dalë se desa të më nxehet. Mos të më ngjitet veç. Kush ka thënë që Genti nuk di të gatuaj? Kush? Kush është ai? Ka thënë? Nuk është e vërtetë. Edhe tani ka ardhur që t'ua dëshmoj, shikoni? Po. Që tashti nuk është bash e rreth. Ama ka me dalë pa llallangëj. Llallangëj, e din ku i thojnë, Rina? Nuk urdhra? Llallangëj. Kujt i thonë lavandoj? Pallaqinkave? Llallangëj i thojnë krepës në Dibër. Mhm, po, ma mori mendja, mirë po, jo se ku i thonë ashtu. Hmm? Unë për vete i them pallaqinka. Shumica e njerëzve i thonë E, po. krepa, Krep, po. rrjedh nga gjuha frenge, se është edhe specialitet nga Ja, atje. këtë se kom bo mirë. Nuk e ke U bërë sosë mirë. që kjo punë. A, a ta heke që këtë? Ta heke ta bëj një tjetër? A? Dhe gëjza do më vëtë, ta pram drugo. Možit? Možit. Ja, këtë se kom bo mirë. Më falet, era parë është. Dështoj e para mirë, po Genti mos u dorëzo. Ti Asnjëherë. mundesh. Asnjëherë. Hajde ta shohim. Vetëm mos më lë pas një pallaqink, se pastaj nuk do ketë se çfarë të ha. Asnjëherë. Që kjo nuk më dështon. Besoj që nuk do të Beso. mbesim këtu deri në ora 8 apo 9 duke përgatitur dhe duke na dështuar. Kemi ko, kemi ko, për që të lemrova pak më herët. Ku e lash? Që ku është? Erina, bëndëm në eset muhabet, Erina. Çfarë do na tregosh ti tjetër, Genti? Heq ve shake, po sot si kalove? Mirë shumë. Patëm mysafir këtu në studio. Edhe ti më ke Po, si munguar kalove me shumë. Muhametën? Urdhra? Si kalove me Muhametën? Kalova shumë bukur. Shpjegoj Po? në lidhje me, me organizimin e tij më të ri, ku edhe ti do t'jesh të diellën atje, në kodër të Pa tjetër, diellit, pa tjetër. Pa Dhe- tjetër. dhe do kënaqesh. Nga A ajo ke se marrë çfarë edhe te? dëgjova. Urdhra? A ke marrë edhe te? A do të vi unë, është pikëpyetje, mirë po Po. më ka gëzuar shumë Muhameti sepse eh, edhe mua më ka bërë ftesë që të vi me ju Po? dhe do doja me shumë shumë kënaqësi që të vi, të jam atje së bashku. E po dhe do jesh. A do dale mirë kjo e dyta apo jo? Që kjo po, A je i sigurt? që kjo po. 100%. Hajde ta shohim. A është mirë? Andrian, kallëzom kur është, a e kom pjek mirë? A mirë? A dhe pak? Mirë është? Dobre? A ta pje, e dego, a ta la dhe pak? Do, dego i do. Është e madh po. O Geti, po pse Dobra. me thik gjatë gjithë kohës A është ti tani mirë? e, e prishe rrethin? A, mos po më gjitet. Dobre, ta manka. Unë po mendoj që është mirë. Mirë është. Mirë është, po tani Shkojmë kjo tash tek pjesa ku ta, pjata. do ta rrotullosh o Genti? Urdhna? A do e Jo, rrotullosh? këtu, a, a do të me, a do të me rrotullua? Do, jo drugët strana? A, Po si nuk e dit. kush pa Shihet, ndihmon? të dashur miq, tani u vërtetua që Genti A- për herë të parë është duke përgatitur pallaqink sepse Po, nuk e diti është e që duhet vërtetë. rrotullohet. Është e vërtetë. Qysh me rrotullu që dashtrina? Urdhna? O shpresoj që të mos Po. dështoj kjo, Jo, jo. kjo pjesë. E di. Genti, Po s'kam. po mos e prish Luku kështu me me gjithë. thik. Urdhna? Po mos e prish kështu me thik e coptove të Jo. tërën. Jo. A me... Ki marrë me m'nimu pa tjetër e ki. Ki marrë me m'nimu. Mora da mi pomogne, še da napram. Nikako da napram. Nikako da napram. Da, da, da mi pomogne da napram jedna. Ša? Nikako ne možem da napravim. Kako da ja izavrtam? Te molam da da mi napraviš jedna palačinka. Te molam. O Genti, fillove Te molla. dorëzohesh që në fillim. Ha? Po po dorëzona se ja Dhe më çekë. Ne më snima se A tani Da. pak ndihmë. Kaj sëm zgreshil? Ku kom gabu? E tash ku ke gabuar, Unë të premtova që kam e ta bo dhe kam e ta bo. E që është a unë, a tjetër kush? O Genti jo, ne duam Po. nga ti, nga duart tua. Do me thonë tava duhet jetë mirë e nxehur. E, se fakem ja ovo i... Da, сега стои. Не така. Значи взимаш вака. Ја Dytën e bëjon. Da. Од сите страни. Da. Dy dështuan, presim që e treta të mos dështoj. E treta e vërteta, thonë. Ти не кажеш да се грее. Da. Ќе биде добро стоплена. Kur të jetë mirë e ngrohur, Рано е уште. është herët alo. A pe sheko e kom bo gabimin, ja tuka sëm zgreshil, vetëm është tava. Me njerë vëndojsha. Рано е уште, треба убаво да се стопли таа. A me se se uqi? Gjithë shka mësohet. Gjithë shka mësohet, e vërtet. А сега. Идем. Ha. E shikon Gentin? Maestraldo. Малку сега ја се извинувам. I tuka ima nosh. Ова да го снема треба сега. Тој превел што ти го донесов, Да. горе ќе го ставиш после кога ќе ги ситкаш палачинките. Значи, O Genti, e di se si e vërej unë nga anë? странично. И Јас од трема сега и јас ќе Да. ја утнам палачинката, Ne, да ne. Sot që nga trema dhe e, do ta... E? Sa ovak? Da. знаеш. Можеш? Ajde, A do ja e bësh provarja? këtë pjesë ti, të lutem Genti. Po. A? Ne, be. Mos. Pak ja utna. Dështoj, dështoj edhe kjo. Ja, e pështum, e pështum. Yes. Nuk pas ka dështuar. Edhe që dash të sa, koliko treve, vreme treba da ga držamo? Gotove? Një e ki gati edhe një do të me ta bo. Ftore ja Do pra. e bësh edhe një për vete. Lesto, zna e bëva da napravi. O Genti, E e di di shka çfarë? këtë me bo. E din si, si duhet ta dallosh nëse është gati për të rrotulluar? E, kur ta dalloj, mi bon ti. Po të thash të të tregoj edhe unë të këshilloj pak. E. Gotovo, e? Edhe një duhet ta bësh Dobro. kështu nga fillimi Po, deri në po, fund. vetat. Dobro e mislim, a? Dobro e. Da. U bë një, u bë një, Samo da nuk prevem, mbeta pa, pa ushqim. Остави ја пак да се затопли. И чекај малку да ти кажам, ова се не е со таа салата. Da, sa druga? Čekaj da ja frlam ova. Со овој дел. Da. Да не те гори на ръцете. Има убаво. И страниците да ги фатиш. Shpresojmë që edhe këtë ta bëj Genti prej fillimi deri në fund kështu vetëm, pa asnjë ndihmë, mirë po që të arrijë një rezultat të mirë, të pozitiv. Добро. A më tregoj miq koga treba da stavam? Можеш. Можеш. Можам веднаш? Да, добро е. Ама... Е, така, така, така. Filloi edhe Ishte malce? edhe krepi palaçinka Sho? e fundit. I? Gotova stavim? Ajde. O Genti, kjo duket se do jetë e mirë. Veç pak mësëm të koncentram. Fal, më fal. Nuk po, nuk po të flas. Koncentrim maksimal. Повлекувај. Kjo kam. Po flas kështu ulët që Genti të mos i pengoj. Kam besimin që do dalë e mirë kjo e fundit. Shpresoj që të mos zhgënjehem. Qa? Ete tako, dobro je. Ne treba da ih baš. A je gati? Po? Vrtja, vrtja. Vrtja? Ua! Bravo, Genti! Atë, e di ve, e di. Kam besim në ty, kam besim në ty. Nuk dyshoj në aftësitë e Gentit. Po. Qashtu kam me fillu dhe porositi marru në këto, hiç s'është problem. A i mësova pa që la langëjet me po, u sot që që kjo punë. Shto treba nešto drugo da napravim, da ti pomognem? Kaži mi samo koga je dobro. Уште малце. Hiç nema, hiç nemam to vreme. Koga je gotovo, koga ne je gotovo. Po tham që hiç nuk kam orientim në orë se kur është gati, su ne parandjej. Një anë është bo, edhe një anë është bo. E, Rina, me çka e don? Me çka i dua, tani kjo pjesa Nutella? Nutella, po Nutella dhe Po. a ka banane? Banana e kena? Mos më thuaj që jo. Kena ve, kena. Ka s'është edhe problem. banane. Hiç nuk është problem. Gotova? Gotovo. Gotova? Gotovo. Stavo. Hajde. Shko, ashtu si që desha unë, tamam si që desha unë. Ova? Da. Ose se që kjo punë. Сега zimame Nutella. Ova Nutella? Preliv. Сега Nutella. Da. A ta bëjme shumë Nutella me pak? A, mesatarisht. E di çfarë bëj unë, po tani Ha. nuk dua që ta dirigjoj edhe ty punën. E bëj kështu gjysmën e palacinkës me çfarë do, me Nutella ose me, pa marrë parasysh çfarë e përgatis. E, mos O më Genti edhe dekoncentro. qosheve. Da, da, da. Pak Da, da, anash. da. Da. Veç banana, a? Ama kam e dznu edhe një reçel kam e ta vnu. Shumë është i shishëm. To je od jagoda? Da. Dredhzës. Është i dredhzës? Po. Që? Mire e ki që shtë, po? Alo, dën. Jo, jo, mjafton, mjafton. Tani edhe bananet Pa. edhe mund të ta përfundoj. A të më e bananen e bëj? Faleminderit shumë. Kjo shkon koncentrim i madh vin këto. Po, Në botë, koncentrimi kështu. më i madh. Puna më e To madhe e gjithë kësaj. Problem, problem është. Po, problem. Problem është. Se e dim se kemi problem. Problemi o këto poshtë, mos tani. Teknik vin. U sosët që që kjo punë? A i din si kush o të më dok vetja? Si kush? Si ai turku. E din banane që të... O, Genti, shumë të ngjaka të jesh, sepse me të vërtetë e bën punën shumë mirë. Jo, me këtë ditë do ashta me paralajmëru që prej ditës sotshme, Po? unë kam e fillu me... Çfarë je duke bërë? Edhe me Kështu shumë. do e mbështjellësh? Që, po. Aha. Mirë, mirë. Prej ditës sotshme, do me thonë që faktikisht duke filluar nga dita e verë hëna, se jemi mësuar, do ta kemi rubrikën Delicious. Delicious me mu. Delicious Gent me Toskën. Gentin. Po pra Genti Po. çdo Do t'ju gatuaj. Sot e pata vetë si një test provë, mirë po që nga java e ardhshme do të fillojmë me një shef kuzhinier faktikisht të restoranit Square 21, që të fillojmë të gatuajmë. Se mo i kom bo 24 vjet, edhe më ka ardhur rani edhe pak më martu. Edhe Po Genti me duhet lanë vetëm gruje në përgatitesh, kuzhinë duhet s'ban. përgatitesh. Po. Faktikisht nuk është deri te martesa e bona vetëm si lloj shakajës, mirë po, të mësohet, pse pas? Duhet të mësohesh sepse nuk i dihet. Nesër martohesh edhe për fëmijët duhet dish të gatuash edhe për gruan tënde. Edhe pse të mos jesh i Patjetër. përgatitur që tani. Patjetër. O Genti, po kur do i haun këto? Me njerë jam të ty i lartë. Me të vërtet? Po. A. Në rregull, do pres me padurim që të tregoj a janë bërë të mira ajo, sepse nuk Po është puna që vetëm ti bësh dhe pastaj mos kenë shije të mirë. Po dyshon? Nuk po dyshoj, mirë po dua ta vërtetoj edhe para publikut. Pastaj mos thonë se Genti bëri palaçinka dhe Ara? ishin të shijshme. Dhe reçel? Pa, Ja. gjitha. Vanil. Edhe këtu e kom, ku e kom unë? Ha. Edhe po i dekoron, do me thënë. Qka me ndon ti? Të dashur miq, e shikoni se sa i kujdesshëm është Genti. Do të verë? Unë nuk kam thënë kohë që është kolegu më i mirë. O Genti, do ngjitesh tani lart? Me këta ta bëj? Do na pran? O të zgora? Hajde. Avas, shumë të bukura, shumë të shijshme. U sa që që kjo punë? Ta pastroj se... O Genti, ndërkohë, a do shkëputemi ne dhe pastaj po, lidhemi prapë? Po, po, pa tjetër, pa tjetër. Dhe të pres këtu lart, të pres këtu lart. Më pret, u sa që që kjo punë. Okej. Jam të arë lart. Ndërsa të dashur miq, ne ndërkohë që po e presim Gentin, do të vazhdojmë edhe me një kuriozitet mjaft interesant. Bëhet fjalë për një braziliane, e cila ka vendosur që dashurinë e saj ta kurorëzojë me një fejesë në moshën 106 vjeçare. Nuk e di nëse keni parë gjëra të tilla, mirëpo ajo ka thyer një rekord me këtë gjë. Ta shohim në vazhdim.